të ndruar shikues mirë se takojemi për të realizuar këtë emision të radhës zëri e arsyes. Sonte do të flasim për perceptimin e islamit, se cilat janë perceptimet e njerëzve lidhur me islamin veçanërisht në Evropën e shekullit 21 a ka perceptime të gabuara, cili është imazhi që vet muslimanët e kanë krijuar. Gjithë ato do t'i diskutojmë të ftuar në sonte sociologun nga Shkupi Ali Pajaziti, i cili një është edhe profesor në Universitetin e Evropës Juglindore të Shtulit në Tetov, si dhe kolezit e tjera. Profesor, mi shtanë ardhët në studio. Misërgjeta. Atëherë, Zotri Paeziti, ju e njësë i sociologjisë, por edhe i qështjeve të islamit. Pse ka vend të bisedojmë rrëth islamit? Pse ka vend të bisedojmë rrëth islamit në Evropë? A nuk është Evropa djep civilizimesh dhe e hapo ndaj të tjerve? çështja e evropës dhe islamit është një çështje e cila duhet të trajtuar nga pikpamja dhe nga perspektiva e sociologjisë dhe disiplinave të tjera duke marrë parasysh kontekstin dhe faktin se sot islami është një fenomen i diskutuar i debatuar gjithandej në korniza globale, her i uh, atakuar, her i trajtuar uh, mbi uh, sfonde shkencore, por uh, në përgjësi, pra në generalje, një uh, fe, një religion i uh, keqkuptuar. Pa, Dhe uh, duke përdorur edhe teoritë të quajtura labeling theories, uh, teoritë e etiketimit. Uh, pra duke etiketuar atë si uh, një fe jashtë europiane, si një religion i cili është uh, ardh atac në në Europë si një i Huai si tjetri si ai që ka afatin e caktuar të qëndrimit në kontinentin e vjetër të Evropës ndërsa faktet flasin historia ose e kaluara na mëson se Islami është në Europë që nga viti 711 Do. duke marë parasysh faktin e Andaluzis ose Spanjës Do. islamike dheri në fund të shekullit të pesmej dheri në 1492 Më pas kemi edhe impenjimin ose depërtimin e shtetit Osman në uh, trojet uh, balkanike dhe uh, më gje, pra ka një bagash historik ko gjatë gjat, uh, islami në, në uh, Europë. Dhe në periudën uh, bashkohore, në periudën uh, moderne, në periudën uh, postkoloniale, uh, muslimanët Uh, vazhdimisht kanë realizuar atë që quhet mobilitet social uh, horizontal po edhe vertikal, pra kanë ardhur nga kontinenti i Afrikës, i Azis nga uh, subkontinenti indian dhe janë vendosur në portrojet e ndryshme të Evropës, edhe atë në hapësirat e Evropës së parë, jo vetëm të Evropës së dytë siç quhet ndryshe Ballkani. Sot për shembull keni kuart dhe lagje të veçanta të muslimanëve duke filluar nga Londra deri në Marseille deri tek Kreuzbergu në Berlin. Pa. Pra ku muslimanët turq, të të arab ose të Bangladeshit, Pakistanit dhe të indis, ndis, gravitojnë dhe uh, jetojnë uhum. në për të uh, ashtu zonat të tyre, që për fat të keq, uh, kove të fundit ka marrë në gjyrimet edhe të asaj që qëjtë vetë getoizim, pa. ose vetë uh, izolim, kur është kryu një uh, identitet i uh, veçant, i ndar nga ajo që qëtë mainstream society ose shëqëria e uh, mesit. Pa. Dhe kur muslimanët me modus vivendit dhe mënyrën e jetesas së tyre, janë ndar nga të tjerat dhe kanë probleme me adaptimin, me përshtatjen dhe me socializimin e tyre në vendin pranues. Uhum. Pra Evropa na paraqitet si një si një kontinent i cili nga njëra anë ka dilema, por ama nga ana tjetër edhe është akceptues i madh i popullatës muslimane, pra miliona Sraës. musliman, diku flitet rreth për një shifër rreth 30 milion uh, muslimanësh që uh, jetojnë në zona të ndryshme të uh, uh, Evropës, por jashtuar këtu pjesët e, e, e vendeve, uh, sikur që janë uh, pra uh, disa pjesë të uh, bashkimit uh, sovjetik edhe uh, uh, Ballkani, pra bëhet fjalë për një për një uh, shifër goxhatë madhe pra në një Evropë bashkohore, një Evropë postmoderne, kur kemi pra teza për përprasjet e qytetërimeve, për fundin e historis, kur në paracitën e të fenomenet të quajtura si rasi ksenofobia dhe islamofobia. Por, por a nuk është Evropa pra djepë civilizimesh dhe një nga vlerat me cilat mburët është diversiteti, Pikërështë, diversitetet dhe dalimet janë ato që e bëjnë Europën uh, Europë. Uh, pra, nuk mund të flitet për uh, monolitizmin e Europës, për një një ose një trajtëshmërin uh, e saj. Edhe pa. në aspektin etnik, po edhe në aspektin uh, religios, Evropa është një kategori polivalente ose kategori e vlerave të shumta e komponentëve të bërsëve dhe e strukturave të shumta edhe religjioze. Me gjithse, në Evropë existohen një dhe qarqe të atilla të cilat duen që Evropën të shohin të pasër, duen që bile-bile ka pas tendenca që në preambunën e projekt kushtetutës të BES ose të Unionit Evropian të vendoset një shprejhje, një sentencë ku do të theksoj se rënjët e Evropës i përkasit kulturës judeo kristiane, gjë që nuk u pranua, gjë që do shtoj duke e pas parasysh realitetin social, realitetin shoqëror, sepse në Evropë ka filozof social, ka avangard të mendimit, ka sociolog të cilë të shojnë që shoqërin dërtimi në bazat të një trajqëmëris është një pamunësi, është një nihil, është një absurd, një gjë e pakapshme në veçanti në epokën e qëtër të globalizimit, në epokën e planetarizmit kur lëvizet, kur njerëzit dalin prej goca së tyre, njerëzit në një vend lindin, në një vend tjetër punojnë, në një vend tjetër shkojnë, vazhdojnë një pjesë tjetër të jetesë dhe në vendin e katër ndoshta edhe ndrojnë jetë ose vdesin. Pra ndaj, mbyllja e kufive, gjithë bota sot synon një bot pa kufi. Pa. Dhe lëvizje së, lëvizje së lirë të malrave, të ideve dhe të njerëzve. A uh, personaliteti i, i njeriu është figur shumë e uh, rëndësishme e ndërtimit të uh, shoqërisë uh, globale. Një, një shoqëri ku, ku uh, interakcioni është një kondicio si në kuanon, është një domos dëshmëri, është një gjë e, uh, pa diskutueshme. Uh, epoka e shteteve nacionale, uh -huh. epoka e qëndrimit uh, vetëm në vetjaken, ka e izolimit, e, e vetë izolimit. Sot, njeri ka nevoj që e, të dalë për teja saj që Bekoni ka qëtë idola specus. Uh Pra të i shohim gjërat jashtë shpelës tonë. Të dalim dhe të shohim dritën. Po të shohim dritën dhe të shohim se me të vërtet në këtë bot paska edhe të tjerë ka edhe tjetërsi, ka edhe të ndryshëm, që nuk jetojnë, nuk mendojnë, nuk veprojnë, nuk silen uh, si kurse uh, ne, dhe që uh, kanë edhe ndjesi religioze dhe fetare të uh, ndryshme. Pra nda Evropa uh, një nuk është uh, vetëm uh, kristiane, Evropa ka elemente të ndryshme në veçantina në kone fundit kur realizohet aj fenomeni i quajtur i këthimit të së shenjtës. Po, keni edhe subkulturat të ndryshme nga kontinitet tjera, nga lindja e largët, nga që vinë nga Kina si zen kultura, budizmi, taoizmi, yoga, e të, të ndryshme dhe fraksionet të tjera fetare dhe religiozit të cilat gravitojnë në Evropë të cilat nuk kanë të gjithë të përbashkët me kontinentin evropian, geografikisht janë shumë të larkë ta, me thonë të ardhura me mija kilometra, por ama që sot uh, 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 përkapen dhe që ndiqen edhe nga evropian autokton në thojza, ku që janë ato evropian autokton, pra njerëz të uh, cilët kanë lindur dhe që uh, janë europian uh, historikisht, pra si gjerman, francez, italian e kështu me rraf. Po, profesor, e dim se Evropa dhe Islami nuk kanë një histori edhe as të lavdishme. A mund na përshkruani pak këtë realitet? Evropa dhe uh, Islami uh, në fakt një periudhë kanë kanë pas një e, uh, kohabitim uh, shumë të mirë. Në periudhën kur Evropa kishte një mesjet apo kur e përjeton të uh, shekullin e erët, Middle Ages, uh, një periudhë kur shkenca ishte ekskluduar, ishte përjashtuar, përjashtuar nga rjedhat uh, shoqërore, për shkak se bishin ndesh me dogmat uh, kishtore, uh, bota islame evropiane ose euroislami i asaj kohe, pra Spanja ose Andaluzia islamike, uh, ishte një epicendër e e kulturës, edhe atë kulturës së lartë uh, hierarkike, universitete, uh, biblioteka, viadukte, mm -hmm. uh, gjenerim të dijes, kishte me bollëk, si në Kordovë, në uh, Granat dhe në qytete uh, të uh, tjera. Pa. Dhe pastaj e lindja jo faza e ashtu e rekonkuistës, ose e uh, rikristianizimit të, të njerëzve të cilët kishin kaluar dhe ishin konvertuar në e, musliman. Ta. Dhe në këtë drejtim u, u bën gjakderdhje të e, uh, më dha, uh, pra u përdor dhuna dhe u përdor forca për deislamizimin e, e uh, Spanjës dhe uh, u arrit uh, që kjo ide dhe kjo objektiv që të uh, realizohet pra uh, nga nga dishu liberik, islami thuaj se u zhduk gjdo gjurëm e ti, gjë që uh, sot vërehet se ka një rikëthim, sot flitet për një shifërët një milion shë në Spanjë të muslimanve që jetojnë. Unë vetë kam qenë në Barcelon dhe kam shëtitur, kam pa uh, do të tëtë uh, muslimanët të cilët uh, lëvizin, gravitojnë uh, atje në për metro, në për rrugë e kështu uh, me uh, rathë. Uh, tjetër, Europa uh, ka edhe një uh, frik, ka një fobi, Cilashka edhe ndaj uh, fobin turke, ose fobin osmane me thonë më uh, mm. drejt, sepse uh, Osmanlit uh, që ka qenë një commonwealth, ka qenë një shtetë, uh, ku ka vlet ajo formula e ashensorit social i cili ka ngritur e, që kanë qenë më cilësorët në majën e piramidës e, sociale shteti osman kishte arritur që të e, zaptoj gjithësisht të të, të nën në kontroll një pjesë të mirë të gadishullit ballkanik madje të sfidoj edhe njërin prej epiqendrave të kulturës dhe civilizimit evropian pra e, Vjenën pa. dhe që nga periudha e largimit të perandorisë osmane nga luftrat ballkanike prej ballkanit dhe pak edhe më herë, do kur filluan që të shpallen pavarësitë shteteve të para uh, ballkanike që u larguan nga uh, ombrella otomane pa. ose uh, osmane uh, fillon një uh, osmanofobi. Çka do thotë kjo? Uh, një uh, një një psikologji e e, e drojës nga një ish uh, fuqi e madhe botërore që një kohë që ajtër uh, lom, lom malat dë bosfor, njeriu ju i sëmur i bosforit dhe uh, tash uh, shtrojt pykja valë mos uh, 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 kë i sëmur i bosforit po bëhet rekonvalescent, po uh, rikëthejhet, po rimerë, fuqin dhe sot me të madhe flitet për të ashtuqytërën neo-osmanizm gjë që reprodukohet dhe që përhapet për mes metodave të ndryshme propagandistike për mes të ashtuqytërit brend vosh ku mes tjera shtuhet se ja Turqia ka një rritje të madhe pa. ekonomike, i rritet nami dhe imazhi politik, prestigji i saj, reputacioni i saj në politikën botërore, ka rritur të jetë një ndër 20 fuqit më të mëdha botërore është antare e, e G20-shit. Pa. Pastaj është një nga ekonomitë më të forta të e, Europës e kështu me radhë, ka rritje mbi 7-8% vjetore. Dhe kjo çka krijon? Kjo duke marrë parasysh edhe numrin e numri muslimanëve që jetojnë në uh, Europë, brenda në uh, Europë, pra të të gjitha uh, e etnike, përfshirë këtu edhe shqiptarët, dhe duke pas paras, parasysh atë fenomenin dhe faktin e, e, e quajtur rifetarizim ose uh -huh. revitalizim i fez të islamit, duke marë parasysh edhe faktet se islami është një prej feve me rritje më të madhe në korniza globale, pra uh -huh. statistikat uh, botërore nga organizata institucione relevante uh, botërore, uh, pra E gjithë kjo piktur kryon një uh, fobi e cila uh, nga osmanofobia uh, kalon në një islamo, uh, islamofobi. Dhe në këtë drejtim, rol uh, jashtë zakonisht uh, uh, negativ ka luajtur uh, njëm dheqtatorit uh, i vitit 2001 këtë ime, për këtë arsye. Analistët flasin për dy periudha të zhvillimit të marrëdhënieve ndërkombëtare në skenën globale, pa, para 19 shtatorit pa, dhe, dhe pas, dhe pas uh, mbëdhjet, uh, shtatorit. Pra, us, pa. 11 shtatorit. Po, po. shtatori paraqet uh, një uh, temë uh, një uh, datë uh, epokale negative uh -huh. për botën uh, islame. Pra paraqet një, një ndodhë uh, që uh, ka shënuar një rikëthim të gjithë pezmi dhe urejtjes ndaj islamit tek të tjerët. Nëveç antit tek bota përëndimore. Dhe tash, formula e përplasje së qytetrimeve e Huntingtonit, pa. sikur gjeti tokë pjellore për të zhvillu edhe më të tje, për të pasë e Huntingtonit, me dvërtit pas ka pasë të drejt me atë që thot se ka përfunduar periuda e përplasjeve ideologjike dhe tani fillon periuda e përplasjes mes kulturave dhe mes qytetrimeve si kategori shumë ma e malë shumë ma e gjërë dhe si një kategori e, e, e antagonizmave shumë destruktive shumë ma uh, uh, negative. Dhe atje përmen disa qytetrimet të cilat uh, janë në kom, qytetrimet të vdekura dhe qytetrimet të cilat janë të gjalla. Për të arritur dherit e ka jo që në uh, terminologjin e, e mardhenjëm është quajtur si West and the Rest, përëndimi dhe të tjerët dhe tash resti të tjerët është reduktu. Qështë është reduktu? është reduktu me ata se tani thuet se uh, përplasja uh, do të realizohet mes përëndimit dhe mes uh, islamit gjithësish mes uh, muslimame, mes botës uh, islamike. Profesor, a vuan Evropa nga kjo e kaluar, a ka i nate historike, apo një realitet të ri? Uh, uh, Europa uh, dhe jo vetëm Europa, po uh, gjithë bota e kanë parasysh uh, rëndësin dhe peshen e qytetërimit islamik. O. Duke marrë parasysh demografinë e muslimanëve, pra 1 miliard e gjysmë ose më tepër 1 miliard e 700 milion njerëz, pra nuk është një uh, kategori për t'u neglizhuar ose për t'u uh, shpërfill. Pra, uh, bëhet fjalë edhe për një kategori të rëndësishme spirituale, shpirtërore. Pra njerëz të cilët i lidh uh, uh, që çikrijon koneksion uh, përmes uh, vlerave autentike, vlerave bazike si kur që janë Kurani, suneti, tradita profetike e, e kështu me radhë, mm -hmm. njërës të cilët lidhen përmes vlerave të cilët janë te njërzore, të cilët janë metafizike, e, suprahumane, pra që i lidh revelata ose e, shpalja, e, dhe që e, ka një e, histori, e, histori me një të e, kaluar relevante, në uhum. kornizat e historisë së uh, njerëzimit. Dhe duke pas uh, parasysh edhe atë se deri para 100 ose 200 viteve muslimanët kanë përbërë një prej forca më të mëdha në kontekstin global. Duke pas parasysh edhe hapësirën gjeografike në të cilën muslimanët kanë qenë të koncentruar dhe resurset që i kanë uh, muslimanët, pra pozitën gjo strategjike të tyre, duke fillu nga gadishulli arabik, e deri e, te Turqia, Bosfori, e kështu mm -hmm. Dhe duke pas e, parasysh pra edhe përhapjen e, e, e tyre në veçanti e, në shekullin e 20, fund shekullin 20 dhe në shekullin 20, e e një dhe duke pas parasysh gjith gjith këto gjitha këto trumpetime që bëhen lidhur me islamin që ndërlidhet me një me elemente si fundamentalizmi, radikalizmi dhe sot kjo është zëvendësuar me e. termin terrorizëm dhe është kriju një sintak ose një shprejkje e quajtur terrorizmi islamik që është një produkt sui generis. Pra asnjë religion tjetër nuk ndërlidhet me terrorizmin që tregon se këtu ka një çështje goxha uh, subjektive, të cilas uh, tjemi, uh, të të sinqert i kontribuojnë uh, mjaft. Po. Edhe vetë uh, myslimanët me ndodhit e fundit uh, që uh, janë aktuale uh, sot gjithandaj botës islamë. Një botë islamë e cila është duke u djegur, një botë islamë e cila uh, vlon. Një botë islamë e cila nuk ka arritur që të prodhoj dije dhe të prodhoj uh, shkencë, e cila nuk ka arritur që të ketë universitete brenda uh, 500sit xhai uh, tongut, do të thotë prestigjioze ose në, në top 10, ose top 50, top 50, uh, e cila ka arritur të krijoj ikonat të dijes të shkencës, por ama jo nga barku i saj, nga qarku i saj, nga hapsira bazike e saj, por njerës të cilët janë e, shpërngullur, kanë shkuar në përëndim dhe përëndimi pas ta i ka veshur me petë kune dijes dhe i ka bërë figurat të rëndësishme të dije e, bërjes. Një bot islame e cila nuk është e vedishme e, për mënyrën se si duhet ta perceptoj veten dhe si duhet ta perceptoj uh, tjetrën. Një botë islame me uh, me përqindje të lartë të analfabetizmit në vende të caktuara që bie uh, ndesh me paradigma bazike të uh, islamit. Uh, Thonja e parë e zbritur e e librit të shenjtë Kur'anit është uh, lexo vetë kesh të kesh shtete ku me decimale matet përqindja e analfabetve, kjo është kontradikt e in adjekt, është një kontradikt e pa, veçan me cilën muslimanët duhet të balafacohen. Pa. Para se ta, të, të, të balafacohen me tjetër, muslimanët ka nevoj që të balafacohen me, me vetë vetën, me, uh, vetë vetë, të ashojnë vetë vetën në uh, pasqyr. Pa. Uh, kanë kaluar ato uh, periudat uh, kur njerëzit janë stolisur me pendlat e të së kaluarës. Njeriu nuk matet me atë se kë e ka, ka kalore, pas. Pa. Më përpara kë e ka babain, ë kë e ka stergjishin, por kush je ti sot dhe çka mundesh ti të kontribosh. Tamë një shembull më më elementar. Djali i Zinedin zidanit, nuk mundet që të thotë se e e, të babi im është Zinedin Zidane. Njerzit e pyesin çfarë ka arritur ti po, personalisht. Po, ti a mundesh që të përsëritish sukseset e, e babait tënd ose të atëj kalosh ato? Keni pas në sport Johan Cruyffin, pa. Po. ka pas një djal uh, futbollistit që ka luajtur po. edhe po. në Barcelonë, po. por ma Jordi Krojfi nuk ka rritur që uh, të arri famën e kujtë, e babajt, e babajt uh, vetë. Kjo të shfarë të regon? Kjo të regon se ka pas stanjacion, dhe sot bota islame, për fat të keqë, është në një stanjacion të matë. Këtë uh, të vërtet uh, nuk ka arritur bota islame që ta detektoj. Po. Ë rikthehemi te Evropa. Megjithatë, shohim një bashkim evropian jo të barabart në politikat zerouese, veçanërisht në tekst të veçantë në Turqinë e sotme. Po. Ë uh, uh, perceptimi, sikur që thash, e uh, i raporteve BE dhe uh, Turqi është uh, një uh, perceptim i trupthit të huaj që mund të futet në një komunitet i cili de jure nuk është një klub kristian ose krishter, por ama në realitet shumica e politikë bërëzve evropian e shohin si një bashkësi, si një grupem, si një klup, ku ka dilema për të ndryshmit në aspektin religiosë. Në veçan ti, kur kjo do tjetë në një mënyrë të organizuar për mes një shteti, si kur që është Turqia, një shteti cili nga viti 2002, pra me ardhjene AKP-së, pa. partisë drejtës dhe të mireqenjes, po shëno një rritje markante, dhe që ka edhe një numër të madh të popullatës, pra që është prapërsisht 75 deri më 80 milion, milion do të thonë që i afrohet, që ju afrohet vendeve më të mëdha të bashkimit e, e, evropian bile disave ua të i kalon më të mëdhenjve pra të, të uh, dhe e, dilemat çka do të ndodh me e, funksionimin e bëjes në qofë aty integrohet një shtet i cili me një pjesë të veten është Europë, por me një pjesë të veten është edhe Azi. Sikur që e dini, ura e, Bosfor. e Bosforit, e, kur kaloni pre njërës anonën tjetër, ju thuet Welcome to Asia, mirë se e në Azi pan dora ana tjetër e Evropës dhe Azis. Do urdhëlice mes Evropës dhe mes Azis. Por ka edhe autor të cilët janë pa. shumë të vëdijshëm dhe janë të ndërgjegjshëm uh, uh, për multi për nevojën për për multikulturalizëm në Evropë, pra për ta balancuar elementin islamik brenda Evropës nevojitet një fuqi uh, e uh, madhe sikur që është uh, Turqia, e cë do të jetë amze të gjithë këtyre muslimanëve do të do të jetë zëvendëse e, e tyre pa, në një se... mënyrë institucionale, në mënyrë institucionale pa. pra të paraqes pa para kërkesat e muslimanëve që jetojnë brenda për brenda kontinentit të e, Evropës. Po a mendoni se Evropa ende ka rezerva ndaj Islamit? Realisht shikuar, Pas në gjarive të fundit, sikur kur që ishte Charles Hebdo, pas të ndodhë ditë në uh, Paris, pa. pas të në shtetet e bashkuarat të uh, Amerikës, në Spanjë, ndodhë ditë që ishin, pas të uh, sulmi dhe ataku që ndodhin në Sarajev para uh, në, disa, në në po, disa uh, viteve. Uh, pas të i uh, disa gjera që ndodhin edhe këtu në trojet të Balkanike duke fillu nga San Gjoku, Bosnia, po edhe në, në tokat shqiptare, Pastaj, taj vajtjet e shqiptarve në, në vatrat e krizës si kur që janë Siria dhe e, uh, Iraku, i rrisin uh, dilemat pra në lidhje me muslimantë, dhe në këtë drejtim edhe me Turqit dhe me Turqin. Në këtë drejtim ndikon uh, me gjasë duhet të ndikoj edhe diskursi ose ligirata pro-islamiste e presidentit aktual të Turqis Recep Tayyip Erdogan dhe bagaj intelektual i kryeministit aktual Ahmed Autoglu një prej një qënë mendimtarve më të mëdhet të botë si pas revistës Time i zgjedhur para disa viteve që paraqiten si mecen të uh, muslimanëve nga Myanmar ose Burma deri në uh, deri në ë uh, në Norvegji e, nga uh, Spanja deri në shtetet e bashkuara të uh, Amerikës deri në uh, dindor. lindor. Madje edhe ndihmat e dërguara në Palestinë. Ndihmat e dërguara në Afrikë kështu me radh, shkollat e hapura, universitetet e uh, kështu me radh. Të gjitha këto uh, krijojnë dilema të shumë të tek evropiani Evropa. ordiner, normalisht edhe tek uh, lidershipi evropian, por një gjë është shumë evidente se antarësimi i Turqis në uh, BE me gjazë do të kështë e shërbirë si një, si një balans i forcave brenda për brenda Europës, sepse me gjitha të Turqia jep një pasyu tjetërfare në perceptimin e, e islamit, pa. të a, religionit krasuar me botën a, arabe, që a, për momentin janë në një kriz jash zakonisht a, të a, madhe. Pra, shtetë ndërtimi dhe shoqerin ndërtimi a, islamik dhe laik shekular në botën arabe ka dal a, i falimentuar, do me thënë i pasukseshme, keni uh, shtete ose pseudoshtete etnike, etnonacionale, uh, keni uh, përplasje uh, subkulturale brenda uh, vetë, arabëve, në perceptimin e uh, islamit, do tëtë uh, kontradikta sunnitë uh, shiite, keni etiketime mbi baza të një, far, të një lojtë tekfirizmit ose të ekskomunikimit të muslimanëve nga Theja, keni regjime diktatoriale të cilat e marrin pushtetin me forcë për të cilat ekzekutimi djegja shkelja mbi trupat e njerëzve nuk është asgjë do të thonë është si një si një normalitet si një uh, gjë që uh, mund të ndodhë pa pa uh, problem, gjë që sikur ndodhte në një pjesë tjetër të botës, ë uh, të gjithë do të ishin ngritur në kamp do të kishen thënë uh, do të kishin argumentuar, do të kishin thënë ndal dhe uh, stop. Ta. Pra marr në uh, pra, uh, përgjithësi pra ë uh, tash nëse bëjmë një partikularizim të islamit, uh, mundemi që sociologikisht të përdorim uh, këtë temë, në thonë, uh, turko islami ose islami e, turk ë ndonse është kategori e, e reprodukuar pa eksternalisht pra uh -huh. jashtë muslimanëve është shumë afër me atë që quhet euroislam që ka quetër, e ka quajtur mendimtari e, Besam Tibi Pra sa ne do të vazhdojmë të lasim për këtë qështje, por para prakisht do të bëjmë një shkëputje të shkurëtër, shikues të në nëruar që nërani me ne do të pas pak sastësh. Në nderuar shikues, u rikthyem në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar të bashkëbisedojmë me të ftuarën tonë lidhur me Evropën dhe Islamin në shekullin 21. Uh, profesor, me gjithë ato muslimanët në Evropë i gëzojnë disa të drejta të cilat nuk i gëzojnë edhe në shtetet e tyre të, të origjinës. Është shumë e vërtetë, është fakt, është realitet të cilën uh, do të ishim më jo nëse nuk do ta kishim parë. Ë Le të ndalemi pak dhe le të shikojmë njerë fluksin e, e, e shpërnguljeve, e migrimit të uh, muslimanve, nga vendet e krizës, por edhe më gjerë. Në cilin drejtim dhe në, në, kakje e shkon. shkon. Uh prej uh, lindjes drejt përëndimit. Pra prej vendeve të botës islame, drejt vendeve përëndimore, ose drejt vendeve uh, europiane dhe muslimanat atje uh, gjenjë uh, një hapsir jetike shumë ma komode për të realizut të drejtat dhe lirit e njëriut të cilat uh, u janë cënuar në vendet e tyre pra në vendlindjet e tyre, në shtetet uh, ku uh, ata uh, kanë pasur vatrën e tyre të uh, jetesis. Uh, faktikisht, ata uh, mendojnë, se nuk i shpëtojnë vetëm uh, pra uh, tytës e pushkës, pa. diktaturës, po uh, uh, kalojnë edhe në një, uh, në një zonë ku edhe ekonomikisht do të vetë realizohen. Pra kalojnë në shtetin e mirëqenjës, nga shtetin i mjerimit në shtetin në e, e mirëqenjës, mirë ku do kënë satisfakcionin e, uh, objektiv dhe subjektiv. Pa pra ku do jen të jenë të qetë dhe ku do të kemë për të ngrënë dhe për të pirë, ku do të munden që uh, të jetojnë pa probleme, pra të kene dhe kohën e lirë të tyre, do uh, kene dhe vendin e tyre të uh, punës, uh, pra do kene pagën uh, e uh, tyre. Me gjithë kjo, atyre ju uh, kushton në aspektin kulturor, kanë ende dilema të më dha muslimanët të cilët jetojnë në uh, Europë. Një miki imi shumë bukur e përshkloj para disa ditve një rast, një shembul të muslimanve të cilët në vitet e 7 djeta ka nikun nga diktatura e të jati të bashar presidentit Asadit. aktual në thojza të, të, të Siris, Siris. Bashar Ali Asad. Bash, bashar Ali Asadit. Që kanë ikur në Austri? Jetoj në Austri, Austri u ka dhe në atyre gjithë shka, u ka dhe në shtetsin. Pa. Pa, u ka shpëtuar jetën. Pra, dhe uh, u ka mundësuar uh, që ata të uh, të shpërndahen uh, në për uh, pra gjitha stratumet uh, sociale të uh, shoqërisë, të bashkëtojnë uh, me të tjerët, u ka dhënë pak uh, sigurim shëndetësor, sigurim social e kështu me radhë dhe uh, këta njerëz ende uh, kanë uh, dilema kur ti pyetesh se cili është atdheu i tyre, pa edhe fëmijët e tyre, ata e në nuk tuan që atë dheu im është Austria. Këte kam vërtitu edhe vetë, para uh, disa muesh, uh, nuk ato të një projekti nga identiteti inkluzive, drejtë qëqërive inkluzive, uh -huh. uh, në bashkëpunim me pedagogjishe ho shule, uh, shkone lartë pedagogjike të cyrihut, uh -huh. ishim në një zonë periferike të uh, qytetit të cyrihut, ku uh, fëmijët shqiptarë, mësonin në dhe kulturën e tyre. Dhe mes tjerash, ndonë se Shqipen nuk e flisnin pa. si duhet, mes tjerash një pej fëmijive tha, atje pra në adhejon tonë në Kosovë. Pra, fëmijët e muslimanve të cilët jetojnë, pa dhe të shqiptarëve të cilët jetojnë në vendet evropiane, kanë më dyshje të më dha pa. që është normale psikologjia e njeriu ë pra gjithëherë i ngjall ato ndjenjat çka ndodh me mua në të ardhmen dhe normalisht ato i ambjell edhe fëmijës pa. por nuk është korrekte që një shtet i cili pra të është bërë mbështetës në të gjitha aspektet që të refuzohet identifikimi me atë shtet po pra Perceptimi duhet të jetë pak më uh, korrekt. Pikreshtu, më arcele, esh, racional për muslimanët e Islamit. Më i uh, më i uh, arsyeshëm. Nuk të bën më pak jo musliman të qenë shtetas i Austrisë. Bile si. bilen çon se uh, i kërkon që të të, të tregoj pasaportën, do të, të tregoj pasaportën austriake. Temë. Por si. ama dilemat ose uh, gjermane ose uh, franceze. Si. Ndoshta në kokat e këtyre muslimanve, më, më, në veçan tita tyre që janë pak më të vedishëm, për vetë vetën, ndoshta në gjallën a i sensi i rekonkuistës së dikurshme, dhe kjo mundet e, që të ketë glaburuar e, themi qenjen e, e tyre, për këtë arsye gjithëherë shikojnë me sytë ka vendlindja, pra që është normale, normalisht se njerëz që kanë lindur këndej, do thotë në vendet islamike, është e natyrshme që të mos mos e shkëputin lidhjet me dhe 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 dhe. Kjo është edhe dimension sociologjik, antropologjik, kulturologjik e kështu me radhë. Por ama duhet me qenë i vetëdijshëm edhe për kontekstin. Konteksti është dhe europian. Dhe krijimi i shoqërive të mbyllura i, e, uh, getoizimit, i ndarjes, i vetë përjashtimit nga e, uh, i krimit të, të uh, celulave të uh, veçanta, uh, nuk është një e, uh, qasje e mirëfil dhe e, uh, racionale. Dhe në këtë drejtim duhet të bërë uh, hapa uh, uh, të shumët nga uh, vetë muslimanët që jetojnë në e, Europë që ata të, të vërtetojnë se pa. vërtet janë e, qytetar lojal të Gjermanisë, Norvegjisë, të Suedisë dhe të vendeve e, të e, tjera. Fesht, Nuk është në rregull formula e, Habukun dhe e këthen kupën. Pra, duhet me e, qenë pra ma objektiv pikrisht të desha të ndalen. Si do të kishit trajtuar ju këtë qështje për të këthyër imajin në atë të duhurin? Me vërtet, vërtit, kjo është një pytje jashtë zakonisht rand. e randë. Për të rikthyer imajin e muslimonit të vërtet, duhet një mobilizim individual dhe kolektiv. Këtë duhet të reguar me suksese dhe me të arritura. Sepse se me gjitha të e, Evropa ka një mekanizm selektiv të trurit fisnik. Qëka do të thotë kjo? Kuadrat të cilat janë të mira, kuadrat të cilat janë kualitative, e, Evropa u ahap e, rrugët. Dhe u jep hapsirë që ata të zhvillohen dhe të hecin uh, uh, për para. Uhum. Duhet uh, të reguar se uh, me gjitha ta, në realitet, pa kur fa dileme, islami dhe terrorizmi janë dy gjera të kundër që nuk korespondojnë njëra me tjetëra. Një fejë cila niset nga pacja, okay. Ja edhe një për uh, atyre elementeve shë televizion juaj që t'jot pisë t'i vitë me të televizion i, oh, i paches, po, e cila nis e cila edhe përshëndetjen e ka me selam, po, që do të thotë paqe. Po. Pache. Që do thot paqe, edhe Islami, që është për rënjes së njëjt, nuk ka kurfar rezoni që këto dy terma të bashkëngjiten terrorizëm. Po kurfar korelacioni ë nuk kanë. Terrori në nënkupton friksimt me rrim, zhdukje të njerëzve të pafajshëm. Shifni kodeksin kodeksin e, e islamit, uh -huh. që nga kultura e, profetike, gjenerata e par, deri te kultura osmane, që e, është e njohur me thasët e drithit të shpërndar në kohrat e ftohta, në për kodrina dhe në për male, që edhe shpezët të jenë të ushqyra dhe të mos ankohen të kresht. Pra, që edhe një zok të kesh pa për kujdesjen edhe për botën e zogjve të shpendve të, të shpesve, Ta. e jo më karshi një riut, ndaj një riut, i cili paracet qenjen më fisnike, kriese më fisnike hynore të zotit, i cili e ka kryuar atë në fityren e vetë, dhe që ndalon goditjen e ti, që ndalon pra pra cënimin e identitetit të tij, pra që ë vrosi i një njeriu të pafajshëm e barazon me zhdukjen dhe me eliminimin e gjithë uh, njerëzimit. Kjo e uh, e fundit shumë po për përsëritet nga ne uh, musliman po në realitet uh, nga një pjesë e mirë sikur uh, nuk shihet nuk uh, vërrehet dhe uh, sot për fat të keq uh, uh, muslimanët mes vete janë duke u uh, vet eliminuar, janë duke u uh, vet zhdukur. Shifni uh, se ndodhin uh, rënime edhe të tempujve, pa të objekteve sakrale, të një uh, bot kuptimi tjetër religios ose uh, fetar. Gjdo kush ka të drejt të adhëroj atë që donë, në fejnë nuk ka dhunë, Pra, edhe animisti, edhe naturisti, pa. po edhe politeisti, edhe monite, monoteisti, edhe ai që është i lidhur ngush me teuhidin, me një me shmërin, një shparin, me një shmërin hynore, ka të drejt që të jetoj dhe të besoj ashtu si kur që dëshiron uh, ai. Pa. Pra, thirja dhe ftesa në islam është një gjë, detyrimi dhe tentimi për të spastruar teritorin. Nga tjetri, është një pakuptimsi, është një absurd, është një akt që nuk i shkon në favor të islamit dhe të muslimanve të shekullit 21. Pa. Jemi në milenjumin e, e tret. Duhet që të jemi shumë të vetëdijshëm edhe për kohën, edhe për hapësirën në të cilën jetojmë. Veç anti ne muslimanët e, e, e Po dhe për fond, do doja t'ju pyes, si e shihni imazhin e muslimanit në botë dhe në Evropë në mes të dhunës së isis dhe çeverisjes përparimtare të Erdoganit në Turqi? Uh, ISIS ose ja shoqëtor i islamik, ë uh, uh paraqet një uh, kreatur morbide, një një uh, element uh, jashtëzakonisht negacionist ndaj uh, kulturës islame në uh, uh, Para çet një struktur e cila për uh, këtë periudhë të shkurtër kohore ka arritur të dërmoj imazhin e dhe perceptimin për islamin dhe për muslimanat që do ta kenë muslimanat jashtë zakonisht rënd që ta përmirësojnë me dekada të tëra ndoshta edhe me ndoshta edhe më gjatë. Pra veprimet që bëhen dhe që ndodhin ë, atje, pa marr parasysh tash se flitet edhe për teoritë të konspiracionit, të komplotit e kështu me radh montazhe e të ekstume, et, tjera. Figura e përgjithshme flet ë, për veprime që bien ndesh ë me e, parimet bazike të një feje, të një profeti të mëshirës, të një profeti të dashuris, të një profeti të afërsis, të njerëzishmëris, të humanitetit, të një figure e cila ka, gjen, ka lën gjumë të pashlyra Njështarim në, në historin e, e njerëzimit. Bjendesh edhe me bëmat e pasarzve të ti, të, të, të brezave të artë, të uh, Islamit, të periodës ashtu quajtur perioda e luturisë ose të asri ë uh, saadetit. Dhe ë uh, uh, nga ana tjetër keni uh, imazhin e, e, e një Turqie me në krye uh, Tayyip uh, Erdoganin, i cili uh, paraqet një figurë të një uh, burr shtetëtasi, të një uh, njeriu i cili jeton në një shtet të definuar si shtet laik, ta. si një shtet shekullar, bile për te shekullare, se shtet laik, a laicizmi është një qasje më agresive ka shi uh, fesë, fes, që ka arritur të kontekstualizoj islamin edhe në një mjedis të atil si kur që është uh, Turqia dhe uh, ka arritur të uh, nëzjerë në pah uh, një botkuptim, një pikpamje një qasje tjetër fare të uh, islamit që ka filluar me uh, tani më të ndjeri rahmetliun uh, në uh, Erbakan, pa. i cili uh, kur ka hyrë në parlament ka qenë një, një njësh. Dhe uh, dal nga dal duke u, u rokullisur top, topi i dëborës, është arritur që okay. sot pra uh, pa konservatorët ose islamistët, uh, quaj si ti quajsh, Ose të tjerë thuan muslimanët kanë ardhur në pushtet, megjithëse Turqia gjithë janë 99% janë shtet uh, musliman. Kanë arritur pra që të marrin në dorë timonin e uh, shtetit pa. dhe të bëhen figure uh, rëndësishme në uh, skenën uh, uh, globale. Tashtë të janë dy uh, figurat, dy pamjet uh, ndryshme, të uh, islamit dhe të uh, uh, muslimanve. Uh, Muslimane duhet të jenë vizionar. Uh, duhet që uh, të uh, shohin me një sy i cili depërton uh, dhe ka përcen pra uh, murin. Duhet që botën uh, të shohin me shumë njërshmërin uh, e vetë. Uh, duhet që Idealet e tyre t'i ken, vlerat e tyre që t'i ruajnë, dhe vlerat e tyre të din që t'i paketojnë pa. në frymën e kohës. Të din që uh, qka i servirin botës, pra në një uh, epok kur islami dhe muslimani by default, për fat të keq, është i në bankën e të akuzuarit. Pa. Sot, sot në qendrën mbrojtës. Po. Uh, muslimanët janë në uh, defanziv. Po. Pikreshtu. Po kur ti thua dikujt për shembull që jam musliman, edhe në shoqërinë shqiptare, nga do që të shkosh, ku do që të paraqitesh, në qoftë se je practicing believer, do po, të thotë je praktikues. besimtar, praktikues, ë uh, këtë lëshë. Ke, lashe, ke ka probleme? Ka ndryshme, po pa. ka paraqitime të uh, ndryshme, njerëzit të uh, akceptojnë si një figurë ndaj të cilës duhet me pas kujdes, duhet me e, observu mirë, mos ka val agent në prapasken, e kështu, Kjushtë. e kështu me e, rath. Pra, në këtë drejtim, prap them, islami në asë më një mënyrë nuk është isis, por islami nuk është asë vetëm se e, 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 Turqia pa. e Erdugan. AKP-s pa. e Erdoganit, islami është shumë më i gjerë, pa interpretimet e islamit vazhdojnë, islami është një kategori uh, shumë fluide, pra një uh, kategori shumë uh, fleksibile, sepse uh, është një produkt hynorë, në fund të fundit, dhe ai që e ka uh, formatu islamin, zoti, uh -huh. ai me siguri që i ka parasysh të gjitha kohrat dhe të gjitha kontekstet dhe nuk ka gjendje pa dhe pa Profesor, kisha nderin që sonte ju kem në studio për të trajtuar të temë kas të Ju falënderit. Faleminderit edhe ju. Tër të ardhur shikues, kjo është e tëra për emisionin e Zëri i Arsyes. Natën e mirë dhe mirëmbëngjes.